nderuar teleshikues dhe vështatës, përshëndetje. Mirë se vini në programin Doktori në Familje. Ne sot së bashku me stafin ton të xhirimit ndodhemi në ambientet e poliklinikës së specialiteteve numër 3 në Tiranë për zhvilluar një bisedë me doktoresh Diana Naço, mjeke neurologe, doktore shkencave mjekësore. Së bashku sot do të flasim për migrenën, një smundje e cila shoqërohet me dhimbje të forta të kokës dhe nga e cila vuajn rreth 12% e popullsisë në botë. Doktoresh Diana, përshëndetje, mirë se u gjej në studion tuaj të punës. Sot së bashku do të flasim për migrenën. Së pari, mund na thoni çfarë është migrena dhe është kjo një smundje trashëgueshme? Migrena është një dhimbje koke e karakterizuar si një dhimbje koke primare, e cila si çdo dhimbje koke primare, në ekzaminime nuk gjenden patologji të trurit. Nuk është më e shpeshta, por është ndër më të shpeshta dhe në popullatën tonë njihet shumë. Një pjesë e mirë e pacientëve kur vinë në vizitë që kanë një dhimbje koke, kategorizojnë vetveten si migrenoz. Por ajo gjithmonë renditet si e dyta pas dhimbjeve tensive. Është një dhimbje primare, pasi në çdo ekzaminim që kryhet, si skanë rezonancë, nuk gjen asnjë patologji të trurit. Është një dhimbje që karakterizon gjysmën e kokës, është quhet ndonjëherë si hemikrania, ka per njërën anër, tjetrën, por nuk përjashtohet që të jetë gjithë koka. Pra ka vetëm një pjesë të kokës dhe në një krizë mund të jetë ana e majtë dhe njëherë tjetër mund të paraqitet e djathta. Jo gjithmonë e njëjta. Jo gjithmonë e njëjta, por në përgjithësi, herë në njërën anë dhe herë në tjetrën. Por nuk e përjashtojmë që të kapi dhe gjithë kokën, sidomos në rastet kur i lënë të traskuruara dhe të patrajtuara. Pacienti vjen dhe thot kap një dhimbje si pulsuese, si kur po më buqet koka. Në njërë shoqërohet me të përzjera, me ndjesisi të vjela, me vështirësi ndaj dritës, ndaj zhurmave, njërë si duan të rinë ambjente të qeta, nuk durojnë dotë, shtrien, në dhomat të mbyllura. Dhe në rastet kur shpeshtohen si kriza, kërkojnë edhe ndihmën e mjekut. A është kjo një smundje trashëgueshme? Po, migrena është një smundje trashëgueshme, pasi një pjesë e mirë e pacientëve që ankohen nga dhimbja e kokës, nëse kanë një familjar me migrenë, probabilitetin që ta kenë migrenë e kanë mbi 50%. Është një smundje autozomale recesive e lidhur me mitokondriale, e lidhur me gjininë. Sa e shpeshtë është si smundje migrena, cilat grup mosha prek dhe cili seks është më i prekur për kësaj smundje? Po, si shpeshtësi, si prevalencë është 12%, duke u ndarë në si pas gjinive e kemi 6% e meshkujt dhe 15-18% të femrat. Këtë gja më e lartë të femrat. Po, është më e lartë të femrat. Duke i marë ndër vite, ajo zakonisht fillon bas moshës 15 vjeç, do me thënë në dekadën e 2 të jetës dhe deri në moshën 55 vjeç. Dhe në studimet e shumta që janë parë, për shumëll, vjet re që në moshat e fëminore nuk ka në një dalim meshkuj-femra. Bas pubertetit, vjet një diferencë e madhe me shpeshtësi më të madhe tek gjinia femrore. Si mendohet, pse ndodh më shumë të femrat? Kjo mendohet më shumë me ndryshimet hormonale që ndodhin në ciklet e gjinisë femrore, por që edhe atë do flasim më pas në lidhje me këto patologji të lidhura me gjinin. A janë gjë shkaktarët e migrenës? Si shkaktar migrena nuk ka, sepse tham që është një patologji primare. Mendohet që ka të bëj me një disfunksion neurovaskular. Një person e ka këtë migrenë dhe si që tham që fillon nga mosha 15 vjeç e më sipër, ajo mund vazhdoj edhe gjithjetën. Nuk do të thot që migrena të zhduket. Ka raste që ndodhet edhe që vazhdojnë gjithjetën. Po faktorët që e favorizojnë atëherë migrenën, cilat mund të jenë? Po faktor shpërthyes ka. Ka faktor shpërthyes të cilët mund të jenë lidhur me stresin psikoemocional, me mënyrën e jetesës, me mënyrën e të ushqyerit, kur ne kemi ndryshime të vakteve, kur nuk ushqemi cilësisht mirë, kur kemi eforte, ka pacient që na vinë që na thonë kur jemi me lodhje, kur kanë oraret e gjumit të prishura, por ka rasti që janë dhe disa ushqime që fajsohen, për shumë disa diatra. Po drita ndikon? Ndryshimi për shumë nga një ambient që mund dalësh nga një ambient pak i errët në një ambient po, më të... Po, sigurisht, një pjesë e mirë e pacientëve vinë në periudhën e verës kur dielli është më i fortë edhe jo se migrena shpeshtohet më shumë
gjatë periudës së verës, por dielli është më i fortë dhe bezdia është më e madhe dhe ndikon shumë si shkaktar për shpërtimin e migrenës. Kur një pacient paraqitet në klinik tek ju dhe vuan nga migrena, çfarë ankesash paraqet ai? Ato që ju quni shenja klinike? Po, pacienti vjen me ankesën e dhimbjes. Ka një dhimbje koke pulsuese, por jo zakonisht dhimbje... aty në gjysmën e kokës. Po, gjysma e kokës, por jo çdo dhimbje mund të kategorizohet si migrenë. Ajo duhet të jetë ka dhimbje që zgjasin 4 deri në 72 orë, në qoftë se ato nuk trajtohen. Sigurisht 72 orë është kohë goxha e zgjatur. Është një dhimbje e karakterit pulsues dhe në qoftë se ka 4 deri në 5 episode të tilla, atëre klasifikohet si migrenë. Nëse këto janë 4 ose episode në muaj, atëre duhet pa tjetër që ky pacient të filloj mjekimin e migrenës. Nëse janë më të ralla, atëre duhet marri thjesht terapinë abortive, antiinflamatorët, analgjezikët. Mund të ndodhi 4-5 herë në muaj migrena. Edhe më shpesh, nëse kemi migrena të cilat nuk janë trajtuar mirë ose faktorët shpërthyes shkaktar të cilët nuk janë eliminuar, ka migrena që kalojnë edhe në kronike. Nëse kemi një dhimbje koke, ka raste që është deri 15 herë në muaj, quhet dhimbje migrene kronicizuar. Raste të tjera. Sa zgjat një krizë migrene? Maksimumi mund të zgjasë deri në 72 orë. Një krizë migrenose, në qoftë se prandaj ne pacientëve i rekomandojmë sapo të fillojë dhimbjat, terapia të fillojë të përdoret në fillimet e krizës, mos të lihet që sapo ta ndjejmë që po hyn në krizë zgjatet. Sepse vepron më mirë terapia kur merret pjesën apo e kalon më lehtë pacienti? Efekti analgjezik është më i mirë pasi nuk ka arritur kurba e migrenës, sepse gjithmonë ajo ka një kurbë ngrice, është fazat e migrenës janë disa, dhe arrin në një kurbë ngrice dhe më pas sigurisht ajo do bëj ndonjëherë edhe të vetën. Kriza migrenose bën edhe të vetën. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër publicitare dhe kthehemi pas pak në pjesën e dytë të programit tonë. Qëndroni me ne. Jemi kthyer sërish në pjesën e dytë të programit Doktori në Familje në ekranin e TV Shtatës. Ne sot ndodhemi në ambientet e Poliklinikës së Specialiteteve nr. 3 në Tiranë për një bisedë me doktoresh Diana Naço, mjeke neurologe, doktore shkencave mjekësore. Në pjesën e parë folëm për migrenën dhe përsëri do të vazhdojmë të flasim për migrenën. Ato që diskutuam në fillim treguam çfarë është migrena, është ajo një sëmundje trashëgueshme? Cilët janë faktorët që favorizojnë shfaqjen e një krize të migrenës, sa kohë zgjat kjo krizë? Vazhdojmë bisedën me doktoreshën. Doktoresha, në sa forma shfaqet migrena? Migrena klasifikohet migrena me aura dhe migrena pa aura. Më e shpeshta është migrena pa aura që zë gati 80%. Si të kuptojmë këto aura? Po, ndërsa migrena me aura është më agresive, por është më fatmirësisht është më e rrallë. Aurat janë shenja neurologjike, fokale, të cilat nuk janë gjithkohën, duken dhe zhduken. Mund të jenë në formë në njollave, të shintilave parasyve, të cilat janë pararendëse të krizës migrenoze. Mund të jenë pirje të kraut, miza-miza, rëndim, lodhje, ndryshimet e sensibilitetit, të cilat janë përkohësisht dhe gradualisht mund të zhduken. Migrenat me aura janë migrena më të rënda, kriza është më e agravuar, aura paraprin gjithmonë dhimbjen migrenoze, njerëzit e kuptojnë dhe kjo ndonjëherë na ndihmon shumë sepse duke u paraprir nga aura, pacienti e kupton që po i fillon kriza migrenoze dhe mund ta marrë më merr edhe terapinë më shpejt, analgjezikun ose terapinë e përshkruar nga mjeku neurolog. Si kriza në të dyja rastet zgjasin një lloj 72 orë? Jo, s'ka lidhje. Nuk ka lidhje me... po, maksimumi deri 72 orë, nga 4 deri në 72 orë. Kjo ndoshta forma duhet përcaktuar edhe për mjekimin pastaj më vonë? Jo, nuk do të thotë gjë. Mjekimi është njësoj si në migrenën me aura dhe pa aura, vetëm thjesht faktorët të shpërthyes janë ata që duhen menaxhuar më mirë. Më mirë. Po, e kuptoj. Sigurisht. Cilat janë fazat në të cilat ajo kalon? Po, ka disa faza.
faza prodromale është ajo që paraprin shpërthimin e krizës migrenose. Pacienti e kupton, ka një si diskomfort, mund të jetë shoqëruar me një konstipacion, ndonjëherë një dhimbje abdominale, ka një prishje të humorit. Ndoshta ka ndonjë neveri kështu në stomak. Ndonjëherë edhe me bezdi në stomak, të gjitha këto janë si thua pregatitse, ndonjëherë ka një rëndim, pirje të shpatullave, sigurtësim në qafë. Dhe këto gjërat atyre ju ndodhin her pas here në fillimit të një krizës, do me thënë janë e kuptonaj që po e fillon këto migrena? Këto janë pararendëse, në përgjithsi e kuptojnë, janë pararendëse, të cilat tregojnë që po pregatitet tereni për shpërtimin e krizës. Në këtë çast një pacient mund të përdori fillimin e terapisë, po mjekimin. Okay. Faza tjetër? Faza e dytë është faza e shpërthimit të krizës. Fillon dhimbja në formë pulsuese që kap gjysmën e kokës. Ndonjëherë dhe për shoqërohet me të vjella, dhimbja vjen duke u ngritur dhe arrin kulmin e krizës migrenoze. Mbasi arrin kurba, fillon gradualisht të zbresë. Dhimbja maksimumi është 72 orë. Faza e tretë është faza post-kritike ose post-dromale, kur dhimbja ka kaluar, pacientin dihet i kputur, mund të ketë një ndjenjë me humor jo të mirë, ka bezdi ndaj dritës, ka një ndjeshmëri më të madhe ndaj zhurmave, ri të rrequr, ri si në debulez, dhe kjo është një fazë që gradualisht duan të rinë si vetëm, ndoshta kjo është arsyeja se të duan një qetësi. Po, ndihet si debole, i lodhur. Ka nevojë për pushim ta pacient gjatë kohës së krizës dhe pas krizës me protokoll, po, një ditë pushim, dhimbja e kokës sigurisht. Pa diskutim, sot dhimbja e kokës menaxhohet, migrena menaxhohet. Ne pacientëve i japim një ditar në mënyrë që ata të përshkruajnë për mundësisht faktorët shpërthyes, të shënojnë aty për shumë ditën e dhimbjes së kokës në kalendar, mundësisht tek femrat edhe ditën e ciklit, dhe aty të shikohet sa ka afrimitet dhimbja e kokës me ndryshimet hormonale, dhe mundësisht edhe sa zgjatë, ose të shikojnë edhe vetë rrethanat në të cilat ka ndodhur kriza migrenoze. Të të largojnë këtyre rrethanave. Kjo gjë na ndihmon shumë që në vizitën e ardhshme, pacientit ne t'i rekomandojmë një ndryshim në terapi dhe të bëjmë dhe kursin e ndjekjes. Ndërkohë ju dhe shikoni se sa shpesh në muaj shfaqet kjo krizë. Po, mund të bëjmë dhe një pyetësor për shembull pacientëve në migrenë, në përdore dhe pyetësori Midas për shembull. Janë pyetësor, u jepet pacientit dhe aty për shembull një nga pyetjet mund të jetë sa ditë të muajit ti nuk e arritur dot të bësh punët e shtëpisë. Po. Si thuhet, po. Sa ditë të muajit, po, sa ditë të muajit për shembull nuk ke shkuar në një shfaqje. Po. Këto janë disa pyetje të cilat grumbullohen. Po, grumbullohen të gjitha dhe në fund bëhet një pyetësor dhe kategorizohet edhe sa e ashpër ashpërsia e migrenës. A ka metoda specifike laboratorike për të vendosur diagnozën? Ku bazojnë ju në vendosjen e një diagnoze? Duke qenë një dhimbje koke primare, sigurisht që metoda laboratorike dhe ekzaminimet e ndryshme duhet të dalë normal. Nëse ne një pacienti ja rekomandojmë ato, janë pjesë mbështetëse e vizitës. Por një vizitë e mirë neurologjike, specialistike, me një neurolog, vendos diagnozën. Diagnoza është gjithmonë diagnozë klinike. Po, vihet nga një mjek neurolog në një vizitë të mirë neurologjike. Si ndikojnë përdorimi i kontraceptive oral? Po, duke thënë që migrena është e lidhur shumë edhe me ndryshimet hormonale në organizmin e njeriut dhe sidomos të gruas, kontraceptivët oral janë shumë të rëndësishëm. Sot ato akuzohen sepse shtojnë krizën migrenoze dhe sidomos më të rëndësishme janë në migrenat me aura. Beles përshkruen dhe në kushte normale të një femre e cila nuk vuan nga migrena, kur përdorur kontraceptiv mund të ketë edhe dhimbje të kokës nga ky përdorim. Po. Prandaj dhe unë e bëra si pyetje që a duhet i përdorin femrat të cilat vuajnë nga migrena? Po, në eksperiencën time, biles këto kohë të fundit, kam pasur raste të vajzave të reja që kanë provokuar migrenën
për herë të parë mbas një përdorimi të kontraceptive për arsye të ndryshme. Pa. Edhe terapeutike kanë ardhur dhe aty kanë pasur krizën e parë, atakun e parë migrenos, po. Por më shumë kontraceptivet akuzohen në efektet anësore ose në ato që quhet infarkti migrenos. Që janë pasojat e largëta të një migrene të pakuruar. Dhe infarkti migrenos ndodh shumë në personat ose në pacientët që kanë migrena me aura. Sigurisht që është e lidhur edhe me shkaktar të tjerë, nëse ka një predispozicion familjar, nëse është lidhur edhe me patologji të tjera, hipertension ose probleme të qarkullimit të gjakut, por që ne kategorikisht jo, sidomos në migrenat me aura. Si duhet trajtuar migrena, sidomos në fazën akutin, në atë momentin e krizës së saj? Po, si që tham, në qoftë se migrena ka më pak se 4 kriza ose 5 kriza në muaj, gjithmonë është terapia me analgjezik dhe antiinflamator vetëm në rastin e fillimit sa po fillon dhimbja. Nëse pacienti ka shpeshtim të krizave dhe nëse ato janë mbi 5 kriza, ne rekomandojmë që krahas terapisë selektive me antiinflamatorë analgjezik dhe sot po përdoren shumë dhe triptanet ose ergotamina, përdoret edhe terapia profilaktike krahas eliminimit të shkaktarëve ose të faktorëve shpërthyes të krizës migrenoze. Për sa kohë duhet të përdoren këta antiinflamatorët? Antiinflamatori përdoret sa po fillon kriza migrenoze. Në qoftë se mjeku në bashkëpunim me pacientin vendos diagnozën dhe bën një dekurs dhe ndjekje të patologjisë, sigurisht që ai do vëri dhe terapinë mbajtëse, e cila mund të vazhdoj edhe për një kohë të gjatë disa mujore. Po terapia parandaluese ku konsiston? Terapia parandaluese konsiston në mos kronicizimin e migrenës. Ne zakonisht e rekomandojmë që migrena të ndiqet dhe të mos shtohen krizat, pasi nëse ato na vinë në transkuruar dhe me kriza që janë gati 15 të tilla në muaj, quhet një migrene kronicizuar dhe sigurisht trajtimi ka që nga beta blokus, kalqi blokus, të cilët janë të lidhur me më shumë me mekanizmin vazodilatator, dhe sot po përdoren gjërësisht edhe antidepresivët triciklik, të cilët ka një mekanizm të dyfisht, frenojnë mekanizmin e dhimbjes qëndrore, por njëkohësisht regulojnë edhe humorin, i cili është shumë i rëndësishëm dhe preket shumë dhe në dhimbjet e shpeshta. Kur pacientët duhet të paraqiten te kjo? Ka nevojë për ndihmë mjekësore kur këshillohet dhimbja, dhimbja të detyron të shkosh te mjeku. Po shpesh duke qenë se ata dinë që çdo 4-5 herë në muaj kalojnë të situatë, mund ta kalojnë edhe në shtëpi vet. Po, sigurisht ne i rekomandojmë që ata të jenë të kujdesshëm dhe të gjejnë se cilët janë faktorët shpërthyes. Ai ditari që ne u japim është për të ditur edhe këtë që në shumë interesant ky ditar. Po, dhe duke ditur se si e ka mënyrën e jetesës, vetë pacienti duhet bëhet në një farë mënyrë edhe mjeku vetes. Po. A jep ndërlikim me migrena? Një ndër ndërlikimet e migrenës janë infarktet migrenose, të cilat janë pasoja shumë të rëndësishme, sepse vetë migrena është një smundje vaskulare. Dhe duke që të smundje vaskulare, një pacient me migrenë ka tendencën më të madhe se sa një popullat e zakonshme për të shkaktuar dhe smundje cerebrovaskulare. Pra duhet vlerësuar si situatë, pavarësisht që themi po kalon dhe kjo krizë si çdo krizë tjetër. Doktoreshat, lutem disa këshilla që do t'ju jepni të gjithë pacientëve të cilët vuajn nga migrena. Në radhë të parë, duhet të bëjnë një vizitë dhe të zgjedhin neurologun që ata besojnë. Një neurolog vendos diagnozën dhe t'jep këshillat për katëse. Vetë ata duhet të bëjnë një mënyrë jetese që të minimizoj krizat, si nga mënyra ushqimit, sepse një nga shkaktarët është edhe transkurimi vakteve, ushqimi cilësor, ushqimi shëndetshëm, natyral. Kur themi ushqim cilësor, çfarë duhet? Sepse ndonjëherë ushqimet e konservuara mund të jenë të shishme, por kanë disa përbërës të cilët janë akuzohen sot si shkaktar shpërthyes
Për shembull, konservat kanë tiaminën, që akuzohet si shkaktar për shpërthimin e migrenës. Vetë stresi psikosocial, ndonjëherë një mingarkesë e madhe, disa gjëra janë edhe të pashmangshme, ose stresi fizik. Disa pacient e kanë shpërthimin e krizës mbas një eforti. Gjitha këto, një mënyrë e shëndetshme jetese. Do të thonë në çështë se këta do të bëjmë palestër, përsëri do të jenë të kujdesshëm në kryerjen e këtyre sforcave fizike. Pa arritur limitet e efortit. Pa. Një jetë e shëndetshme. Shëtitit në aerë të pasër. Besoj se do minimizoj dhe do jenë të paksuara krizat migrenose. Doktoresh Diana, të falenderoj për kohën, informacionin dhe këshillat që ndatë sot me ne. Faleminderit dhe ju për punën tuaj. Kënaqësi që ishim së bashku. Gjithashtu, faleminderit. Të nderuar televizionistë, arritëm këtu në fund të programit tonë për sot. Shpresoj shumë t'ju kemi ardhur në ndihmë me këshillat dhe informacionin e dhënë. Bashkë do të shihemi çdo të martë dhe të njëjtën në orën 20. Deri atëherë, mirupafshim.